Cila është dita juaj me fat për muajin korrik bazuar në shenjën tuaj të horoskopit? Qershori është drejt fundit për t'i lënë vend një tjetër muaj, atij të korrikut, dhe të gjithë do të donim të zbulonim se cila është data më me fat për secilën nga shenjat e horoskopit. Pa diskutim që ne të gjithë do të kishim dëshirë që çdo ditë të ishte e jona, gjithsesi edhe për këtë muaj vetëm një datë kemi dhe ajo është Dashi. 23 korrik. Me 23 korrik mund të ndodhin gjëra që nuk i prisni të fare, prandaj shënojeni dhe jetojeni maksimalisht. Demi, 18 korrik. Dita ideale për të marrë vendime dhe për të vepruar në lidhje me ëndrat tuaja. Përdorni kreativitetin tuaj si guid dhe mos harroni të shijoni. Binjakët, 29 korrik. Kjo ditë do t'ju kujtoj se sa e rëndësishme është që të veproni pas qëllimeve tuaja dhe t'i thoni po mundësive që ju jepen. Merrni rrisje. Gaforia, 19 korrik. Atë ditë mund të marrësh ndihmë nga dikush për të arritur shumë larg. Krijo objektiva të reja, përgatitu dhe planifiko. Luani, 24 korrik. Do të bëni premtime dhe do të mendoni në afat gjatë për lidhjen me njerin që keni pranë zemrës. Virgjëresha, 3 korrik, do të ndiheni e rilindur sidomos në aspektin e dashurisë dhe kreativitetit. Peshorja, 24 korrik, nëse po mendoni të bëni serioze marrëdhënien tuaj, mos keni frikë të merrni hapin të parët, është koha e duhur për të bërë disa premtime. Akrepi, 15 korrik. Dita më e mirë për të përballur me gjëra që ju kanë penguar rrugën tuaj gjatë gjithë kësaj kohe. Shigjetari, 29 korrik. Eksploroni sensualitetin tuaj dhe lidhuni më shumë me gjëra që ju japin kënaqësi. Britsjapi, 19 korrik. Dëgjoje zemrën më shumë se çdo gjë tjetër atë ditë. Kap një shanse dhe shijojeni ditën maksimalisht. Ujori, 21 korrik. Sigurohuni të reflektoni në lidhje me mësimet që keni marrë për të arritur ku jeni sot. Peshqit, 3 korrik. Mos keni frikë të lëvizni gjatë kësaj dite pasi mund të përballeni me një mundësi të artë.